Përpara se të mbahet konferenca e paqes në Zvicër që pritet të mbahet në mesin e qershorit dhe pikërisht për atë konferencë ka ardhur edhe një thirrje drejtpërdrejt nga presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky që i ka bërë thirrje qoftë presidentit amerikan Joe Biden, po ashtu edhe presidentit kinez Xi Jinping që të marrin pjesë në këtë konferencë paqeje për t'i dhënë një mundësi reale paqes apo për të konsideruar ato propozime që bën Ukraina për të ulur në këtë tryezë dhe për të gjetur një zgjidhje pasi të gjitha palët dukshëm janë lodhur për këtë konflikt që me këto ritme të paktën nga ekspertë ndryshëm theksojnë që mund të zgjas edhe me vite të tjera pasi nuk ka një paqe në horizont e vetëm ia fije shpresë duket se po ngjall kjo konferencë në mesin e qershorit madje ka qenë edhe një deklaratë. Disa detaje dim nga konferenca, kush ndërmjetëson, kush do të marr pjesë sepse është përfolur shumë Turqia dhe presidenti Erdogan, megjithatë ftesa ka qenë për 100 deri në 120 vende pjesëmarrëse. Megjithatë, ne mbetemi me syt nga Amerika dhe nga Kina, pa diskutim. Pa diskutim, ato janë më të mëdhenjtë që mund të vendosin apo të bëjnë detyrimet përkatëse për palët. Amerika për palën e Ukrainës, Kina për palën e Rusisë. Dim që në vizitën e parë presidenti rus Vladimir Putin zgjodhi jo rastësisht dhe jo më kot Kinën për të dhënë atje mesazhin që Rusia është gati për paqe, por i vetmi plan që përqafojnë apo që mbështesin është ai i Kinës që do të çojë para sipas tyre dhe pikërisht për këtë arsye vjen edhe thirrja e Zelenskit për presidentin kinez që të marrë pjesë personalisht, ndërsa më drejt për drejt dhe disi shantazhues, le të themi kështu, ishte edhe mesazhi drejtuar presidentit amerikan Joe Biden nga vetë homologu i tij Ukrainas Volodymyr Zelensky gjatë vizitëve të fundit duke theksuar që mos pjesëmarrja në këtë konferencë paqe nga vetë zoti Biden me prezencë fizike në Zvicër do të ishte një mesazh inkurajues për Rusin që të vazhdoj edhe më tej luftën në Ukrainë edhe më tej të pushtoj teritore në Ukrainë dhe prandaj kërkoj që vetë zoti Biden të ishte prezent. Gjithashtu ndër të tjera Zelenski konfirmoj që mbi 70 vende deri më tani kanë konfirmuar liderët të tyre apo përfajsues të ndryshëm kanë konfirmuar që do të jenë pjesë e kësaj konferencë konferencë paqeje në Zvicër që do të mbahet me 15 qershor dhe ku do të diskutohet gjerësisht jo vetëm për ndihmën që do t'i jepet Ukrainës për t'i bërë ball kësaj tentative për pushtim kësaj lufte të nisur nga Rusia shkurtin e dy viteve më parë, por gjithashtu edhe të tentohet që palët të parafrohen për një paqe qoftë edhe një armë pushim derisa të gjendet një zgjidhje afatgjatë paktën. Zelenski nuk besoi të ketë probleme me të uthtoj drejt të Zvicrës, sa ko vazhdon edhe agendën e ti, të shtyrë, ne kemi diskutuar për para dy javësh drejt Spanjës edhe Belgjikës, nga ana e Moskës, duke qënë se ndaj Vladimir Putin ka një urdhër arrest në ndërkombëtar, ka sankcione, a mund t'i lejohet ati pa u cënuar siguria së pari që të uthtoj drejt Zvicrës? Nëse do kishte një ftesë, natyrisht që do të merreshin masa... Po kush mund të negociojë në emër të tij? Kina? Kina. Kina, pasi Rusia në këtë deri tani të paktën zyrtarisht nuk është ftuar në këtë event, në këtë konferencë paqe që është një nga palët e përfshira, nuk është ftuar ose të paktën zyrtarisht presidenti i saj zoti Vladimir Putin nuk është ftuar në këtë konferencë paqe nga organizatorët dhe duket që do të jetë një humbje e madhe pasi do të ishte rasti unik në këto vite luftë tashmë mbi dy vite luftë që të vijnë përballë Zelenski me Vladimir Putin dhe ndoshta edhe vendja tyre përballë mund të sillte edhe në zbutjen e qëndrimeve apo kërcënimeve kundër njëri tjetrit pa çka se në një farë mënyre edhe jo indirekt të dyja palët kanë bërë kërcënime për jetën e tjetrit. Por Moska e ka planuar që po, ka patur tentativa dhe ai mbetet objektivi ynë. Megjithatë mund të përfshihet edhe online apo jo? Se tani nuk po flasim për një konferencë që mbahet si normalisht, apo Kina do të flasë me gjasë, edhe pse ti the që nuk ka një ftesë. Me gjasë, vetëm nëse bëhet në ndonjë përjashtim, siç është bërë zakonisht, edhe qoftë edhe në Kombet e Bashkuara, qoftë edhe në evente të tjera ku mund të ftohet ministri i jashtëm Sergej Lavrov në vend të Vladimir Putin për të pasur edhe Moska një zë të saj në këtë konferencë që të gjitha palët të dëgjohen dhe pretendimet e tyre apo planet e tyre se si e shohin të ardhmen dhe paqen të shtrohen në tavolinën e bisedimeve dhe në mënyrë që të mund të arrijet ose të paktën të sheshohen disi të
ngushtohet kjo diferenca në qëndrime, pasi ka bërë të qartë Rusia që nuk ulet në një trez paqe, nuk kërkon, nuk pranon një armë pushim, nëse Ukraina këm ngul që të ruaj kufit e saj të më parshëm për para luftës për ato që njihet zyrtarisht edhe në organizatën në Kombeve të Bashkuara, përfshirë këtu edhe Krimen. Nga ana tjetër, është i papranueshëm ky parakusht nga ana e Ukrainës që nuk ulet në një tryezë nëse Rusia do të tentojë që të mbajë rajonet e aneksuara përfshirë dhe Krimen. Dakord, ndërkohë Zelenski vazhdon dhe përsëri thirrjen, detyroheni Rusinë që të mendoj për paqen, sepse 3200 bomba sipas janë lëshuar në territorin Ukrainas, vetëm gjatë muajit maj. Në qershor thot mund të shkojnë dhe në 3500 apo edhe më shumë. Kështu që dialogu dhe kjo tryezë e menduar për të organizuar në Zvicër duket si shpresa e vetme e Zelenski, të paktën deri në mbërritjen e armëve amerikane. Faktikisht është shpresa e vetme të paktën qoftë edhe për të zbutur disi ato humbjet e mëdha pasi ndoshta edhe një armë pushim i arritur në këtë event që do të bëhet në Zvicër, do të çojë në ulin e armëve nga të dyja palët, ndoshta edhe në fitimin e disi e një farë kohe nga ana ushtrisë ukrainase për të marrë ato furnizime të shumë pritura nga ana e perëndimorëve për të dorëzuar në Kiev, çka do të mundsonte edhe një riorganizim të ushtrisë së Ukrainës, gjithashtu do të sillte edhe një moment të ri pasi edhe paktën ato instruktorët perëndimor pritet që së shpejti të mbërrin në Kiev për të i mësuar ose për t'i orientuar disi ushtarët Ukrainas apo komandantët e tyre që se si duhen të përdorën këtë armë perëndimore, cilat janë taktikat më efikase për përdorimin e tyre, por më e rëndësishmja është ajo çfarë ata presin janë F-16-ët që kanë mbi një vit tashmë që janë premtuar që do të mbërrin dhe pilotët e tyre kanë nisur trajtimet për të përdorur pikërisht këto avion F-16 në frontin e luftës, si që theksove ti Denisa, janë mbi 3200 bomba të lëshuara nga ushtria ruse në teritorin e Ukrainës. Zelenski paralajmëroi që do të shkonte në qershor në 3500, çka nënkupton që Rusia e ka kuptuar pikën e dobë të Ukrainës, që është hapësira ajrore që nuk mbulohet në pjesën më të madhe, prandaj përdor edhe këto municione ajrore për të shenjestruar edhe objektiva brenda Ukrainës që tashmë për fat keq nuk kanë qëndruar në aspektin vetëm ushtarak apo në struktura ushtarake, ka shkuar përtej asaj siç kemi parë në Harkiv me shenjestrimin e një qendër tregtare ku me 10 civil kanë humbur jetën dhe shumë të tjerë kanë mbetur të plagosur, tashmë po goditen edhe objekte të ndryshme banimi dhe struktura civile që kanë sjell atë frikën e madhe tek popullata, pasi deri më tani në një farë mënyrë me aq sa kanë mundur kanë zhvilluar një jetë sado normale ose janë përpjekur që të kenë një jetë sado normale, dhe tashmë ajo frika është kthyer në të gjithë territorin e Ukrainës pasi asnjë cep, siç duket tashmë, nuk është i sigurt pasi mbrojtja ajrore mungon, të paktën mbrojtja ajrore për të garantuar mbijetesën e civilëve. Është qartë, 27 muaj luftë nuk janë pak. Dhe u çojmë se çfarë do të ndodhë me sytë nga Zvicra, mbetemi dhe detajet të këtij organizimi. Xhever, faleminderit.